hitet e tij të shkuara dhe për aktuale. Por duke sa është diskutuar shumë edhe për historitë edhe lidhjet që ka patur dashurisë, jo vetëm me femra të njohura të showbizit, po ato të panjohura. Personalisht nuk e njeh Melisën, por ja që Melisa e njeh e gjithë bota. 4.3 milion follower, 4.3 milion follower, edhe në Amerikë të heqin kapelen, jo më në trojet tona që të heqin kapelen edhe syzet. Kështu që Melisa meriton në vëmendje sepse thuhet që do të jetë ylli më i ri i Big Brother VIP Albania. Vazhdon të përmendet lista e personazheve. Ajo është me 4.3 milion follower, do thonë ju pse po hyn në Big Brother, nuk e di. Po edhe Labinot Rexha hyri në Big Brother VIP Kosova, edhe pse kishte gati 1 milion follower. Nuk e kuptojmë çai lidh këto të dy, asgjë. Një tjetër emër i diskutuar është Miri, West Side Family, grupi famshëm i bërë shumë i famshëm në vitet 2000, por edhe më vonë me hitet e tyre, me Dr. Florin, i cili këndonte edhe solist dhe bashkëpunonte me këngëtar të tjerë, me solistin aty Landin e famshëm të West Side Family dhe Miri, që duket se ka qenë një çik në hije, po është një nga 3 djem që bën grupin shumë emër. Miri ka emrin e gjatë Armir Shahini dhe flitet se ka vendosur të jetë konkurrent, të provojë dashurinë e publikut, sa e don, sa e mban mend, sa është aktuale lidhja e tij me publikun nga brenda shtëpisë së Big Brother VIP Albania dhe më bëhet qefi për këtë sepse bëhet fjalë për artistë të cilët aty brenda kanë çfarë të flasin dhe nëse flasin për VIP-a, do flasin për VIP-a vërtet, njerëz të cilët kanë prekur skenën, studiot e prodhimit, intervistat, televizionet më të rëndësishëm dhe Miri West Side Family Armir Shahini e plotson këtë pikë. Kështu që ju urojmë suksese. Deri tani janë fjalë të cilat diskutohen, do jenë. Ndërkohë, për të bërë një parantezë, për të mbetur te Big Brother Albania me një ndalesë shkurtër e Kosovës, më thanë se Linda Rej ka qenë një nga ato të cilët ka pretenduar që të jetë personi, duke qenë që ka jetuar në Itali, një shumë mirë gjuhën italiane, kërkon famën pse jo edhe në Itali, se në Shqipëri e ka, edhe në Kosovë, një nga personat e mundshëm për të shkëmbyer me një personazh apo për të dërguar për një javë në Grande Fratello në Itali. Por me sa duket gjërat kanë ndryshuar në moment të fundit dhe e vërteta e daljes së saj nga shtëpia lidhet pikërisht me këtë që ajo ka pretenduar që të jetë ajo banorja që do të shkojë nga Kosova në Grande Fratello në Itali, por në moment të fundit ka shkuar dolce, vajza seksi, e lindur dhe e rritur në Rom, vajza nga Shqipëria, e cila ka filluar aty një histori, ka shkëmbyer puthjet e para me Edi Kuqin, një tjetër personazh i Big Brotherit, përputhen Big Brother vjet, Big Brother si vjet dhe përputhen 2-3 vjet më parë. Për të rikthyer tani tek Bigu i Shqipërisë, sepse kemi dëgjuar prej shumë vitesh që Rene Refo do hy, por ndërkohë gjithë kjo reklam i ka bërë shumë mirë. Hyn sy në Big Brother.